Deri në mesdi, Tirana ishte e qetë pas një nate festive, ka më pak njerëz në rrugë dhe më pak trafik automjetesh. Ndonë se më të rallë, disa mjete të transportit urban lëvizni në përkrye qytetë. Gjatë paradites, shumë lokale e biznese ishin të mbyllura. Ndryshe ishte situata në sheshin Skënderbej. Qytetarët aty ishin më të shumtë në numër. Ndërimin e viteve, thonë se e kaluan në shtëpi pran familjes. Ku festuat? Në shtëpi, në lokal, jashtë, me familje? Në shtëpi, me familje. Në shtëpi, pran familjes dhe në Ordona, dhe pan dhe nga sheshi këtu direkt. Në shesh, disa fëmijë që argëtoheshin në lojra, e të tjerë, bënin foto pran pemës. Në këtë mëngjes të ngrohtë janari, kishte edhe nga ata qytetarë që me familjarët konsumuan kafe në qendër të Tiranës.